Para, nuk është që na meshkujt jemi ullë, kemi vendus mi adhon drejtat grave. Menoj që ato i kam fitu këtë drejtat, për shkak të emancipimi tyne. Unë menoj që barazia së mrena familjes, së mrena një qifti është diskat që, si me thonë, është e imponume nga statusi edhe ekonomik, edhe akademik, cilin e kanë, dhe me thonë, një qif bashkërtur. Nuk mund është me trajtu sët bashkërt, në tazom në rasin tim personal për flasë, se për këtë kredencialeve akademike, bashkërt e ime shumë e ngritë, sepse është doktor shkencë, ka doktorunën e muaj shumë të re, edhe në nuk muj me trajtu bashkërtën time sët. Nuk është për shkak të statusit, sepse ti mund t'jesh edhe, do shta se s'pëdu me ullë në do një profesion, ose mund t'jesh e bashkërë, nuk mund t'a respektosh ti një grua për shkak të Varet prej vendit, ta zomë që fse hymë në restoran, besej që për parësia, edhe në domosdoshmëri ishte japë qatë për parësia. Që ta versoj kështu për ngritje intelektuale, ose diçka të tillë, sepse po flasë si qenje njerëzore. Po është imponu pastaj edhe nga... është akademike, nuk mund ta respektosh më shumë. Nëse me përveç të tjerave, femrës që ka të cënu me kanon edhe përzgjedhja fatit. E bre kanune ose për banë parë. Po du me thonë që ajo s'ka pesa më... Dërëm këmo në aspektin historik me full. Për që ta po du me thonë që janë gjykime që nuk duhet ndodhe. Edhe ligji, në momentin që ka ligj për parazi gjinore, diçka të nuk është regull, shkelet e drejta aty. Po fundit pëse me pas ligjë, ja ka dhënë zotit të drejtë, edhe gjinisë amrojë. Barazimi si koncept, tërmenimin të është i disfavorshëm për vetë... Për të dy palët, drejtësia gjinore të duhe me qenë tema, jo barazia, se s'munësh me barazu diçka që, si me thonë disa rrethona nuk barazuat, po me qenë të drejtësi për të dy palët. Vedia nuk ka qenë e mjaftueshme, për që ato do është me bujnë ligjë me shti diskriminimin pozitiv. S'kanë pas qare, për shkak se në qofë se si shkohen 30% ishin legjë më arët, na i këshëm pas 5%. Ajo që ka është rëndësishme është në një familje, është komunikimi. Pra, për drejtë sa e kemë një temë, dhe që atë temë që e kemë familje problematikë, që atë që është, e kemë dhe kemë të drejtë me diskutu. Dhe të aspektet drejtë është e drejtë njerëzore për me diskutu, me marrë një vendim. Pra, shpesh herë ndodhë që nështë unë e kam me një mendim dyshe, po mirë po në diskutim me si, për dhe e shoh që nështë mendimi jem nuk kanë shumë drejtë, se kam pas mungesë në disa informata për me marrë një vendim të drejtë. Do me thënë është puni të pranosh nëse nuk e ke të drejtë. Njerëzi, thuj, ma mirë të thonë njerëzi. Po në këtë rast ju jeni burra, pra ndaj po thërë. Tash, letë themi, njëtë në rastin tem, kur kem vendosur me shku në doktoraturë, do të unë kem pas dy mundësi, do të me shku ose unë ose bashkërti, do të nuk kem pas mundësi financiare me shku të dy palë, dhe kem vendosur, okej, le të vazhdojmë bashkërti, por se kem pas si mundësi për me zhvillu tutje. Pra, ajo është doktor shkencë, është profesorish në universitar, dhe unë kam biznes privat, do të merra me biznesi privat. Pra, ideja është që komunikimet që i bëjmë në mes vetë, kur mbledhemi në fund të ditës, kemi diskutuar jo të lashët e biznesit tem, po punë të angazhimit e setili planet sonë, dhe çka mundi me setili me ndihmu njëri tjetrin në komunikim. Pra, ideja përgjithshme është gjithmonë nëse kem komunikim të mirëfillt, kemi një familje të shëndosh. Më bani shumë përshtypje në statistikë që e kohën e fundit, prej janarit deri në qershor vitit të kaluar, dikonisht nga 1800 diçka shurrëzime. Pra, ideja po është që e mos komunikimit, se mos diskutimin në formën relevante e duhur. Pra, edhe meshkujt janë të i keq kuptuar në disa raste.